Situata në fshatin Shtupesh të Rugovës ka dalë përsëri jashtë kontrollit pas ditën e sotme. Vatrat e zjarrit janë duke vazhduar të përhapen në tufa të ndryshme, siç shihet edhe në këto pamje. Me këto flok po përballen zjarr fiksit ushtarët e forcës së sigurisë, KFOR, policia dhe banorët e zonës. Secili po mundohet që në formën e vet të kontribuojë për ta lokalizuar zjarrin që po përhapet në bjeshkët të Rugovës. Asistencë kanë edhe nga helikopterët e KFOR-it, por janë errat ato që po e përhapin zjarrin në disa pjesë. Treni i papërshtatshëm po ndikon në shurin e zjarrit. Ky zjarr është kryesisht nëntoksor, po na pamundson zjarrin që ta lokalizojmë në tërsi. Situata e rënd ishte edhe të martë në mbrëmje. Disa banor u desh të evakuohen nga fshati Shtupeç. Ka qenë rrezik, pra ta syve dhe fizikeja nga ka drejkë për aty, nga ka evoku familjet, zmin, nga ka shumë mene sigurta. Për këtë situatë, kryetari fshatit fajson intervenimin e vëndshëm. O duhet një shtab me një plan veprimit, ashtu në qysh din shteti me kalzu fuqin e vetë, ose në këtë formë, po më duket që po bëjmë shpenzime koti dhe nuk është efektive organizimi. E banorë tjerë thanë që këso situate nuk ka qenë asnjëherë më parë në këtë pjesë. Kurse, drejtori për mbrojtje dhe shpëtim i komunës së Pejës, Muhamet Mamutaj, i tha klanit përmes telefonit që janë duke u munduar me të gjitha kapacitetet si komunë që ta shuajnë këtë zjarr.